Dyjavët e para të janarit kanë shënuar një numër të konsiderueshëm aksidentesh në rrugët e vendit. Sipas burimeve të policisë së shtetit, janë shënuar 66 aksidente për arsye nga më të ndryshmet, ku nuk kanë munguar viktimat dhe të plagosurit. Më konkretisht, 11 persona kanë humbur jetën që prej 1 janarit nga aksidentet e rënda sipas uniformave blu. Po ashtu, janë shënuar në total 70 të plagosur, 6 prej të cilve në gjendje më të rëndë për jetën. Sa i përket shkaqeve të aksidenteve në akse të ndryshme rrugore në të gjithë vendin, rol të madh kanë patur edhe përketësimet e motit. Për shkak të rreshjeve të shiut apo ngricave të ditëve të fundit, drejtuesit e mjeteve nuk kanë marrë masat e duhura gjatë lëvizjes me automjetet e tyre. Duke marrë shkas nga kjo situatë, disa prej 66 aksidenteve rrugore gjatë këtyre ditëve për shkak të lagështirës apo ngricave, automjetet kanë dalë nga rruga duke shënuar edhe ngjarje tragjike.